Në kuadrët të kufizimit për hapjes COVID-19, por edhe për trajtimin e rasteve me COVID, kemi vendosur që të bëjmë pjesë të paketës të shërbimeve edhe testimin e COVID-19, testet e shpejta, testet rapide, pra janë pjesë e gjithë shërbimeve që ofrohen në një linjë organizative me gjithë strukturat tona të epidemiologjisë, në mënyrë që rastet të kapen hershëm, të izolohen dhe sigurisht të ndiqen nga mjekët e familjes për të marrë shërbimin në kohë dhe për të mundësuar pikërisht kufizimin e përhapjes virus. Nga ana tjetër, ne jemi duke vijuar me vaksinimin dhe me të gjithë programin tom të vaksinimit derm-der për të mundësuar rritjen e mbulesës vaksinale në këtë kohë qarkullimit të variantit Delta, ku rëndësi përsore pra merë vaksinimi popullatës dhe jemi në muajin gusht dhe tashmë pra vaksinimi plus 18 vjeç për gjithë këtë muaj do të jetë në fokus të punës sonë. Unë duaj që të falenderoj gjithë stafet tona të shërbimit dhe qendrat shëndetësore verore për gjithë punën fantastike që bëjnë 24 orë në 24. Të falenderoj shërbimin e urgjencës kombëtare, të cilët janë gatishmëritë plot dhe përpos gjithë punës tyre për të shërbyer me eficiencë në një kohë të shpejtë pra gjithë rasteve të urgjencës janë duke ndërmarr tashmë si një traditë e mirë pikërisht trajnimin për gjithë paketën e ndihmës të shpejt për të gjithë stafet tona.